Dorheqje dhe shkarkime, ka paralajmëruar kryeministri i Kosovës Albin Kurti ndaj të gjithë zyrtarëve që kanë dështuar ta kryen detyrën e tyre në rastin e vrasjes së 35 vjeçares nga ish-bashorti i saj. Kreu i ekzekutivit ka akuzuar gjyqësorin për mos efikasitet, duke thënë se shumë lëndë janë plurosur në sirtar. Grupi ndërministror ka shtruar disa kërkesa që unë i kam aprovuar dhe tash do të bëhen inspektimet i gjithë zinxhiri institucional i papërgjegjësisë duhet të dorëhiqet ose të hiqet. E ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu është përgjigjur deklaratave se dhe ajo duhet të mbajë përgjegjësi për rastin e vrasjes së 35 vjeçares në oborrin e ÇKUK-s. Ajo ka thënë se ata që kërkojnë dorëheqjen nuk e kanë hallin e grave që povriten, por kanë probleme me qeverinë Kurti. Ministria e drejtësisë nuk ka të drejtë që shkarkoj prokuror dhe gjyqtar. Duket që kërkesat e tilla ose po bëhen sepse nuk e din ndarjen e përgjegjësive dhe kompetencave, ose bëhen për arsye të caktuara dhe fare nuk e kanë hallin të gratë që po vriten, por problemin e kanë me qeverin Kurti. Ministri Haxhiu ka thënë se inspektimet e inspektoratit policor, ati shëndetësor dhe për punë sociale, kanë marrë më shumë kohë për shkak se rasti është kompleks. Ajo ka shtuar se për këtë vrasje ka dështim zinxhiror dhe se do t'i ndërmarin veprimet si pas kompetencave. Duke pasur parasysh që si pas informacioneve të para, ka dështim zinxhiror dhe për këtë, si që kam thënë edhe dje, në momentin që do të pranojmë raportet e inspektimit qoftë nga policia, qoftë nga inspektorati shëndetësor, apo nga qendrat për punë sociale, do të ndërmerën veprimet në përputhje me kompetencat. Ndryshe, për shkak të dështimeve të shumë hallkave të institucioneve, përfaqësues të partive politike dhe të shoqërisë civile kanë kërkuar dorëheqjen ose shkarkimin e shumë zyrtarëve shtetror, duke mos i përjashtuar ato të digastereve përkatëse të ekzekutivit të vendit.